Mirëmëngjesi Avnim. Mirëmëngjesi Valton, përshëndetje nga Vushtria për ju dhe dëgjuesit tan kudo që gjenden. Po besoj që edhe ju atje jeni zgjuar sot me mot të ftohtë apo jo? Po Valtona, si duket mbrëmja e mbrëmshme që ka qenë më ftohtë se zakonisht, megjithatë të nuk ka pasur të rishëra, kështu që besojmë se gjatë ditës nuk do të jetë më ftohtë. Është presojmë edhe ne ashtu. Përndryshe, kolegu Jon Avniu sot do të bashkëbisedoj drejt për drejtë në minutat vijues me kryetarin e komunës së Vushtres, është zotëriu Bajram Ulaku. Atje mirëmëngjesi edhe për kryetarin. Mirëmëngjesi Valtona. Atëherë, cila do të jetë tema për cilën do të bashkëbisedoni këto minutat vijues programit mëngjesi zoti kryetar? Po, si mbas gazetarit të juvi, tema do tjetë projekte që në realizuar gjatë mandatit tim dhe gjatë vitit kaluar. A të linja është për ju? Në të kalëm dhere shumë. Po, sot i kryetare, mirë se erdhët në programin e Radi Kosovës dhe ju përshëndesëm dhe ju falenderojmë që gjatë kohë që në këtë mëngjes të hershëm ti përgjigje një ftesë sonë. Mirë mëngjesi dhe për juve, duhet i përshëndesë fillimisht gjithë në dëgjuesit e Radio Kosovës dhe me knashti do të përgjigjem pyetjeve tuaja avni. Zotë kryetare, keni hyrë në mandatin e 4 në pozitën e të parë të komunës së Vushtres. Gjatë kësaj kohe u realizuan shumë projekte në të mirë të qytetarëve në përmirësimin e jetës dhe krijimin e kushteve sa më të mira për ta. Do të kishin filluar të përmendni disa nga ato që janë më kryesorë për të kaluar në ato të vitit të fundit. Gjithsesi, ndihem mirë me vërtetë si kryetari komunës që në mandatit tim kam realizuar disa prej projekteve që i kam realizuar së bashku me subjektin tim politik, kina planifikuar pra me kohë, po jo vetëm ato projekte që kanë qenë planifikuar më në përmes buxhetit komunës ose qeverisë që kina pasi grande qeveritare, por kena realizuar dhe shumë projekte të cilat kena idealizuar realisht me krye dhe më të vërtet edhe merë po përsëris ndije mirë sepse gjitha këto e në bo për në shërbim të qytetarëve të me përmësua jetën e të gjithë qytetarëve të komunës tonë. Andaj më lejone që në disa për e dyne shkurtimisht për si të zeti përmenim. Të thëmë që prioritet imi në këtë mandat në 4 vjeçarë sa jam dhe rritash ka qenë rëvëllimi infrastrukturës së rrugën veçanti, sepse ditë që jo veshë vështreja, po pa thuj që kretë Kosova nuk kena pas rrugë, kena qenë me përdori shpesh në shprejë në laqë, kena pas shumë baltë. Përëndej, komuna e vështrejës i ka 66 fshatra, ose 67 vendbanive bashkë me qytetin, dhe kena rritë që mbi 60 fshatra të ju kryujem qasje me asfalt. Dhe kjo do të thasë shumë, sepse edhe ne po them se kena bo që të përmirësohet jeta e qytetarëve, nuk ka nevojë njerëzit të migrojnë tash prej fshatit në qytet. Ose më konkretisht duhet të them që i kena ndërtuar deri tash 95 projekte për asfalt, asfaltim ose 186.547 metra gjithset, më shkurt me thonë mbi 186 kilometra rrugë të asfaltuar në botë. Gjithashtu kena shtru rrugë Kuvza, qoftë në qytet, kryesisht qytet, po ka rast edhe në përfshatra. Edhe këtu kena shtru rrugë Kuvza, 21 km, 733 metra. Kena regullu infrastrukturë tjetër edhe për kanalizime. Kena bashkëpunu me qytetarët, kena përnëzu me gypa, ka ndërtu e kanalizime të ura e zeza. Kena ndërtuar edhe projekte për ujqësjell 22 ura deri tani kena ndërtuar, i ndërtuar rreth shkolla. Gjithashtu kena ndërtuar mjaft ambulanca të treja ose 29 për tyne janë investuar. Në bujqësi kena kushtuar një rasit veçantë. Me të janë tjera kena rritë kujtoj që shumë projekte që i kena planifikuar të ja realizojnë me sukses. Zoti kryetar Bajram Ulaku, një nga projektet më të rëndësishme që janë realizuar pothuajse më tani janë ato dy, janë asfaltimi i rrugës në hyrje të qytetit nga Prishtina me 4 korsi, si dhe rregullimi i shtratit të lumit Sitnic. Dhe se do të përmend disa më kryesorë që më herët e thashë vetëm i kena idealizuar që të kryhen, janë disa pra prej tyne, sigurisht se ato që përmend rrugën në 4 korzinë në hyrje të qytetit,
Pastaj, e shtrati lume të rstena ka qenë thjesht një deponi, beturin është për qytetën, kena rritë që ta ndërtojmë një shtratë mirë, dhe tash në tarmen është te për nëvëshme që komuna, institucioni komunarës bashku me gjithë qytetarë, ta mirëmbajmë këtë shtratë, sepse është kryu një hapsinë, jashtëzakonisht e mirë, atraktive për qytetarët, edhe për mëshatit, është atraktive edhe për biznes, edhe gjithsesi është evituar mundësia që asnjëherë mund në qytet mos ketë vërshime për këtë lumë se qytetarët e komunës tonë dinë që më vërtet shumë herë, në shati qytetet e dinë që shumë herë ka pas vërshime nga këtë lumë. Zoti kryetar, më jani më falni edhe raste të tjera si për shembull, ja rritëm qëllimin që edhe të ura gurit ta renovojmë hapsirën për rrëtë ura zvore që ka qenë më dërtet edhe aty një dëpënim me të rinësh dhe tash është një gjendë në krej tjetër është një hapsin ku qyteti komunës dërtet që vështreja mund të krenohet me urën e gurit të hapsinën për rrëtë kena ndërtuar shumë shkolla që tash më herët kena ndërtuar edhe ambulon të tjera. Zoti kryetar, si dihet, komuna vështres se një problem kyç ka pas furnizimin me ujë të pijesë. Në ndërtim me sipër është fabrika e ujit në mes fshatrave Oshlan dhe Balenc. Po, është e vërtet, kjo është një tjetër preokupim i qytetarëve edhe i imi, po dhe subjektet e në politikë ka qenë furnizimi me ujë që vazhdimisht i ka mungu pej para luftës komunës sonë dhe fatkeqësisht tash e kemi gjendën në keqe. Arrita me punë, me angazhim, me përkrahjen e qeverisë që filloi ndërtimin e kësaj fabrike në Balenc dhe mund t'ju konfirmoj që në qofë se mërana këti vite nuk kryet kjo fabrika, atërës sigurisht vitin e ashëm dhe të kryet. Këto pa thamë me në qofë se sepse kjo fabrik do të është planifikuar të ndërtohet për 3 vite, vitin e kaluar këtë vit dhe vitin e ardhshëm. Dhe kompania me një dinamik shumë të mirë është punuar në ndërtimin e kësaj fabrike. Kam të dhënë se fabrika ka mundësi qysh këtë vit ta kryej, po investimet qeveria s'mund të qenë sa është kohë planifikuar. Tash a mund të mirën vesh qeveria dhe kompania që ata me kryu këtë vetë një pjesë parë vitin ashme e qitë e shumë, po është në rëmsi që qytetarët e komunës tonë do të furnizohen me ujë më shumë të vitin ashme. Është shumë